إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم عز وجل لبدرويم حتى فلدرويم dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut azza wa jalla nga tërësia e shpirtëve dhe veprave tona, atë të cilin e uzon Allahu nuk ka kushtëm, ndërsa atë të cilin e lënë në humbje nuk ka kushtëm. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet askush me të drejtë përveç Allahut, i cili është njëri nuk ka shok, dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguari i tij. Paqja, mëshira, bekimet e Allahut azza wa jalla qofshin mbi të, mbi familjen e tij ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e përcjellin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Nuk ka dyshim se fjala më e drejtë dhe më e vërtetë dhe më e mirë është fjala e Allahut azza wa jalla, ndërsa udhëzimi më i mirë dhe më i plotë është udhëzimi i pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E vepra më e keqe dhe më e shëmtuar është ajo shpifura në fe, nga se çdo shpifje në fe është bidat e risi, e qdo njësi që në humbje, e qdo humbje që në zjarë dhe gjenemit. Lëzër të ndërruar, e këshiloj vetën dhe juve të ja kemë frikën e Allahut të zëvëgjel, se në devot shmëri ka shpëtim dhe lumëturi. E devot shmëri është që njeri ju të vepran veprat e mira, duke e ditur se ato janë veprat e mira, duke e shpesuar shpëtimin e Allahut të zëvëgjel, dhe këtë duke larguar nga mëkatet, duke e ditur se ato janë mëkatet dhe duke pas frikën dënimit e Allahut të zëvëgjel. Allah azza wa jalla ka dërguar fen dhe ka dërguar pejgamber që njeriu të rregullon raportet me krijuesin dhe krijesat. E për rregullimin e raporteve me krijuesin është që njeriu të jetë i udhëhequr nga dashuria dhe frika dhe shpresa ndaj Allahut azza wa jalla, që të trijat përkufizohen që njeriu të ndërton raportet me krijuesin e tij në madhrim. Dhe të madhron atë duke e ditur se ajo është krijuesi, e kjo është krijesa, ajo është i fortë, e kjo është i dobti, ajo është i pasur, e kjo është i varfri, e këto premisa thjesht edhe jeton dhe çarkullon në këtë botë. Mirë po duke nisur edhe nga ana tjetër se njeriu është njeri dhe bën mëkate, dhe mëkatet ndonjëherë janë me zemër, ndonjëherë me gjuhë, ndonjëherë me vepra. Mirë po atë që më së pakti mund ta kontrollon, apo thjesht ajo që më shumë ti i hedh njerëz në zjarrin e xhenemit, është pasojë asaj që mbjellën me gjuhën tona. E pra të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë se ai cili më garanton atë që e ka me snofullar, unë ja garantoj atij xhenetin. Dhe ka thonë në hadithin tjetër se shumë njerëz flasin nga pakujdesia fjalë që nuk ja kushtojnë momentin atyre fjalëve, mirë po ato fjalë bëhen sebeb që 70 vite të futet thellë në xhenem. E duke u nisur nga kjo e para, që raportet e njeriu me krijuesin duhet të jenë madhrim. Dhe duke u nisur se njeriu nga një herë, sikur i ikë gjuha dhe folë fjalë që nuk janë në përputhje me madhrimin e Allahut azza wa jalla, kam zgjedhë me folë për një çështje shumë e rëndësishme që shpesh e dëgjojmë dhe shpesh gabojmë. Ajo është që njeriu betohet në ndër dikujt tjetër përveç Allahut azza wa jall, duke mos e ditur se çfarë mëkati është duke bërë. Allahu azza wa jall po thotë në Kur'an: "Fala taj'alu lillahi amdadan wa antum ta'lamun", dhe mos i bëni Allahut shok e ju të dini atë kum. E kur e kanë komentuar dietarët e dibari i tyre në Abbasit dhe sahabive se si është njeriu Allahu mi pa shok, ka cekur disa shemboj, e për shemboj që ka cekur e ka cekur edhe që njeriu të betohet në emër dikujt tjetër përveç Allahut azza wa jall,
nëse një çështje e tillë është rrepsisht e ndaluar në fenë tonë. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la tahlifu bi abaikum, mos u betoni në emër të prindërve tuaj. Men kane halifen falyahlif billahi wal yasmut. Ai që betohet ose nuk betohet në emër të Allahut azza wa jall, ose nuk është. Dhe se në hadithin tjetër ka thonë, men halefe me gajri Allahi fe ka dëshrek, a i cili betohet në mërë një kuj tjetër përveç Allahu të zëgjel, ka po shirk, ka orë një odije, ka dëgjuar, se mëslimën ka njëherë po bojnë bejë dhe po betohen pasha qabën. Dhe i ka thonë se ju po bëri shirk, e i vjen kjo fjallë me amërë, se sëllë pisa ta shtë për e brojnë, dhe i të regonë se me të vartet fjallë e jua jetë betohet e pasha qabën, është për i shirkut. Dhe ka orë në ditin tjetër për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sa i cili betohet në besën, a i nuk është prej neve, dhe thjesht nuk është prej meni pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithë ta shambu që i kanë cek këto hadithe, mirë po shambu që ne i dim se betohen prind tonë, betohen familjet tona, betohen fëmijët tonë, betohen besën, betohen pejgamberin, betohen qabën e kështu të rrath, e shambu i duhet me ditë se në forma të ndryshme që janë lloj i shirkut që vjen desh me madhrimin e Allahut azza wa jall. Se për të betuar dhe të madhruar në betim është vetëm Allahu azza wa jall, askush tjetër. Dhe realisht njeriu kur betohet e ka një farë ndjenje të frikës së çon se thënë atë betim ka mundësi të mundëru. E pe kuj ku mundëru? Ku mundëru për Allahut azza wa jall. Ata pse betohet prindër apo besa apo diçka tjetër, kur e din se fillim e shkuat me madhur vetëm Allah në azza wa jall, dhe në qovë se i ka frik, pasojo ka të sajt pese, dhe ti me dhimë dhe me dhimë se i din nga Allah në azza wa jall, dhe jo nga krijesat. Edhe pse djetarë dhe zëtë ndëruar, kam thonë se një ju mu betu, a shqit i vogër, a po shqit i madhë. Qovë se një ju vetëm me gjuhë të tina betohet në më ndiku tjetër, kërë që Allah në azza wa jall, mirë po nuk ishka me mendje që me ngrit atë betuar në rëngën Allahu të zëgjel. Kjo është gabim në shprejë në gjuhë, mirë po është dhe më thonë mjetë që kam mundësi me që të shepu i madhe, pra të dhëjmë jetarë kësaj se është shepu i vogën. Mirë po në nëzatë, që ose një njëri betohet dhe me ndonë se atë në cënë është betuar e madhëran, ashtu si që madhëran Allah në zëgjel, apo dhe më tepër, kë ka bërë shepu të madhë që edhe e nëzirë njeriun prej feje. E ka diko shumë mendësi me thonë se kjo ndarje që po e cek, po që ka mundësi me ka ndarje hipotetike dhe teorike, se realisht kush betohet, nuk e ka për që të me madhur në dikën tjetër, për që Allah të ashtu si që të madhur në Allah. E ne i them jo, nuk është ashtu, nga se kemi raste, e raste, kur njerëzit e madhrojnë atë që betohen, përveç Allah, për të i përse Allah. E të regojnë tjetarët, se njerëzit që janë të lidhur për teqe dhe për tyrve edhe për shëherer, kam pas provoje të tila kur kam pas dhe një gatres me ta. Dhe jo është kërkuar me betu ku betu në lavëm, janë betua thjesht edhe rajshë mëse kam pas dhetë. Mirë po kur i kanë thonë betal në teqin e caktuar, ose në tyrën e caktuar, ose në shëherën e caktuar, e ka thonë vërtetë dhe sa ka një dhe ka të rikuar se me të vërtetë. Kjo është me dhe më thonë hak, aja është duke ka ruar. Thjesht, kjo të lëdën se këta njerëz e kanë adhruar, e kanë madhruar, dhe kanë tjetër anë atë e por se që të duhet madhruar. Allah vë zëgjerë, e kjo është pekshirë për madhë që Allah e që lidim në tjerë prej feje. Aja që përdu me thonë zë të dëruar e se është gabim që vjetë në përgjua tonë, dhe duhet me pas kujtes dhe thjesht me ekshiru një tjetër dhe me atë vjek një tjetër në vejten që mos dëtuam në asë këndjetër për veç Allah vë zëgjerë. Që është një tjetër vëzër të ndëruar që ka me të betimin, është se betimi është i disa lojshëm. Ka betim i cili njëri jo nuk ja vëmë mendin dhe thjesht e thët instiktivisht duke mëse menduar fare betimin. Ju kam sukua, gjua dhe fola shtët. E kjo nuk logaritet për gjyra, nga se Allah u azabit ka thonë dhe e khidhëm kumullahu billam i fi e imanikum. Allah u azabit nuk jo logarit ato që i kini gabime gjyrësore, lapsuze, edhe që ose betoni, nga se këni për qëllim betimin, mirë po duhet me pas kujtes një një me përmisu shprejin e vetë dhe gjuhën e vetë, mos betohet edhe që ose se ka qëllim betimin. Kjo është dori i parë. Dërsa dori i dytë dhe të ndërruar është një riu,
betohet për diçka, mirë po betohet të rrejshëm. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë kush betohet, le të jetë i sinqert në të. Në hadith tjetër ka ardhur ka thonë se ai i cili betohet, më hap ngjyrë hakun dhe më marr hakun dikujt nga prej vëzërve besimtarë. A le të dinë se le të takon Allahun dhe Allah do të jetë i hidhuruar me të. Dhe ka ardhur në hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka folur për mëkatet e mëdha, ka thonë mëkatet e mëdha janë 3. E para thotë shirku, mi bashkë ka Allahu ta zgjen. E dyta është pas perspektivës e prindërve dhe e treta thotë ni aminul qamus, betimi i rreshëm. Ka në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se tre persona nesër ditën e gjykimit Allahu ta zgjen nuk do të shikojnë ata. Nuk do t'ju flet aty rreth mundi pas tani ata kanë mëkatet e tyre. Për këtë kanë ka sekur njëri nga i cili shet dhe blen duke u betuar. Thjesht e njeriu kur shet dhe blen më shpeshtat, është betuar atë rreshëm në duke ka dhe dert. E kjo është lloji i dytë. E lloji i tretë zë të ndëruar është kur një njeri betohet ose zëtohet që me e bo një vepër të mirë, që ose kam sukses në këtë provim, kam sukses dhe hitë në punë, do të e prej një kurban, do të agjeroj një mujtët e kështu në radhë, në këtë rast e ka obligim një riu me agjeru. Mirë po në që ose të kondër të një njeri, zëtohet se me e bo një mëkat dhe betohet për të. Apo betohet për një qështë të lejuar, mirë po më vone kuptën se e kondër të është më mirë për të. Në këto dy raste, edhe në rastin e mëkoj, kërë është betu me bo me katë, edhe në rastin kërë është betu me bo një punë të juar, mirë po, e ka kuptuar se më mirë është me lamë me të punë, këtë rastaj duhet të shpaguan atë betim duke liruar një rëbë e që nuk ka, duke i kjozimuruar veshën batje, apërshim ditë vartëve, e që ose nuk e ka atë të agjeroj tri ditë. Që është me tjetër më dhe të ndërruar që ka të bëjmë me betimin, është edhe atë se që ose vjen dikush dhe të betohet për një punë, që ti ke mundësi me pasë konflikt me të, ki mundësi me pasë nga të resi me të, e ajtë betohet në Allah në Azogjel që ti të jesh i knasht dhe të pranosh dhe mos të shkosh më tepa, dhe të rëmëtash më tepa. Nga se ka thëmë dhe jubere, sëse dhe majtë se nuk e bërë një gjithë të tilë, ajtë nuk është prej neve. E këtë kuptim me përforsan edhe një hadith tjetër i vërtet nga Isa a.s. se një ditë thonë se ka pa një njëri duke vjedhër, edhe i thëtë se po vjedhë dhe pse po vjedhë, edhe i betohet pasha ati cili nuk të mërejtën të adhruhet fërveçti, i betohet në Allah në Azrajel, nuk kam vjedhër. Atër e Isa thëtë, kam besuar në Allah në Azrajel dhe i përkëndjështraj shikimin dhe sytë e mi, thjesht përshka këpëtimin tëndë. Në Allah në Azogjel dhe madhërimit tim që kam dhe Allah në Azogjel, une i përgërmjeshtoj sytë të mi, se ndosht të ke marrë një sen që ka qenë haki jo dhe nuk e ke vijet dhe kështu më radhë dhe i beson betimit dhe në edhe në madhërimit Allah në Azogjel dhe për në gjithë tim. Edhe pse vëzër të ndërruar, jetarë ku ka folit me këtë hadit kam dhëmë format e ndryshme, kam thonë se në qovë se dy njerës kanë nga të resa, dhe njerë është akuzues e tjera është pale akuzuar. Qofse i akuzuari nuk ka dëshmitarë. Aje cili akuzohet, akuzën e ti ka mundësi me largu qofse betohet. Dhe aje cili betohet në Zotin, atëherë duhet me pranu nga se kërët vendimi Allah Azogjel, dhe thënë djetarët si kur për këtë e ka posën që dhe Allah Azogjel. Apo formë tjetër, thënë djetarët, është se njëriut kur ti betohet, dikosh pasha Zotin se këmë bëgë e punë. Nuk ka nevoj me rritë bej tjetër, me thënë, bëm bëjmë fëmi tu, bëm bëjmë prënë tu, se besimtari mjaftohet kër i batohet njëri në Allahman se e batohet vetëm Allahman asë kënë tjetër. Apo tjetarë të fojmë se formë tjetër të të ndërruar është se njëri jo, kur të betohet të kosh të pranën atë betim, dhe thjesht ketë paramendim të mirë besimtarët, se duhet besimtari kështot me qendaj besimtarët tjetër, që mështë ketë paragjukime, mirë po të ketë mendim të mirë dhe e ka obligim me e pranu një qëtë tirë vetëm që ose e tim të kondër të nësaj, që ose e tim se pejtina ka mundësi në rjetë gjithë nga mishtra, së është një dëshim, është mesele të edhe mirë, po që ose nuk i ka këto paragjukime, atër e ka obligim me pranu e betim në tina, në shenjë madhërimit të Allah të Azogjel, e lutëm Allah të Azogjel që të në bëmë për e atyre, që e madhërujmë Allah të Azogjel me zemrat, gjuhët dhe veprat tona, në bëndre atyre që mëdhrujmë Allahun duke veçuar me atë shërën i tonë.
بسم الله عز وجل شدنا لرقاي برتسان شان يلان مظرين الله عز وجل شوفت أي مكات إمادة بري بوغل شرط إمادة بري بوغل إتشارة بري مشفت أي شديم أبرو كديم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نظرت الدروار نشاط بكتاب من غاية شخص بيس النبار سترتي ما قلبي من مضري من الله عز وجل روية الجوهس ظنيري ودوت من قاس كويتاس شجوهتي مسكت وتمتش أشتى الله عز وجل إلينا وشمتا أبريك سوين جرى أشتى ترون جوهنتي نبتم së pare duke mos i shpeshtu betimet pa nevojë. Thjesht Allahu Azza wa Jalla thotë: "Uhfidhu imanakum", ruani betimet e juaja. E njëri prej komenteve që kanë thënë dietarët kanë thënë se mos u betoni fillimisht, thjesht mos u betoni pa nevojë, vetëm kur keni ndonjë rast të arsyeshëm. E dytë ose të ndërua që duhet me pas konsideratë se njeriu nëse i lyp dikujt diçka për Zotin me ta kryer, mos të gjëra thjeshta, që thjesht nuk përkën me fut emrin e Allah dhe betimin e Allah në zëgjel, thjesht nuk diçka që me të vërtet e meriton me përmendën emrin e Allah dhe të kërpash Zotin për Allah në bakri këtë punë. Dhe e treta dhe zëtë ndërruar, është se njeri ju, kër ja kry, kër i kërkën dikush në emrin të Allah të zëgjel, mi ja kry një punë, letë ja kry nga se qëtë ka thëmë për nga mbejrës, se dhe më qëtë se dikush të kërkën në emrin të Allah, jepi ata. Edhe pse djetarët kanë thënë se kjo qështje ka, dhe më thonë, detaje, që ose ta kërkon një punë që realisht është farz me kry, e thëtë po është Zotin ma kry këtë punë. Aja punë realisht është farz me kry, e ki obligim dy fish me kry, thëtë po është Zotin ma këthem borqin tem, e ti borqin e ke pas obligim me kry, mirë po të ka përforcu edhe me vejë dhe me betim këthem a borqin tem, e ki obligim dy fish, dhe më thonë, që me kry këtë punë. Që ose të kërkon diqka në emër të Allah, të zëgjel, mirë për e dit që është mëkat, nuk e kjo obligim, me ju përgjitë atina. Thëtë poshtë Zotin, mos shka me vizitu fare fisim tënë, ti është shpo të lidet fare vistore, e që gjithë e dim që kjo është mëkat, nëse për nga meri, sëse dhe më ka thonë, nuk hem gjithë e cili të shpo të lidet fare vistore. A thëtë nuk e kjo obligim, ju përgjitë kësaj ftesi, edhe kësaj kërkesi, edhe që ose të betuat në emër të Allah, të zëgjel. Që ose të klip diqka në nëmë të Allah dhe zëgjen, mirë për ty është shumë shtirë mi e realizu. Me thonë a ka mundësi poshë Zotë në quta shumë, e ti ki punë e ki obligime, këtë rrasën e ki obligime për gjithë. Mirë për që ose të kërkon diqka që da atështë, ty nuk vjenë shtirë, nuk i të varëzore, atër shenë madhërimin dhe Allah dhe zëgjen për gjithë jo, edhe pëse të është në fede mjeshtë nuk e ke posë të mëmë një për gjithë. E lusit madhav me zëgjen dhe më për e tyre që madhërojë madhav në shumë si që më rikon. Në e falje dhe mërkatën tona, në e falje për dhe tonë, në e pas të zanën tona, inë Allah ome në e këtë dhe në sallume në nëbi, ja ju në dhina e në sallumë ali, në sallimu të stime, Allah më salli ala Muhammedin, në ala Muhammed, në më sallit ala Ibrahima, në ala